shijuar maksimum performancën, kam shijuar maksimum versionin tim të ri. Kjo është ajo që kam shijuar më tepër. Ja kam dedikuar natën performancës, më shumë se sahanës teknike. Shpresoj që këto dyja t'i bashkoj më tepër dhe mos ke gjatë që t'ndalim para. Konga për javën e 12 është I Wanna Know What Love Is nga grupi Foreigner. Kong që ka një gjendje tepër të ndjeshme, mendoj që kryesore është ta sjell versionin tim. Java 12 u mor parasysh se Steka ka shku tepër sipër. Konkurenca është tepër e fortë, nuk mund të heqësh asgjë nga secili prej shokëve dhe konkurrentëve, por un jam tepër i sigurt se ç'a bëj dhe se ç'a do të bëj. Take a little time, a little time to think things over. In my life, there's been heartache and pain. I don't know if I can face it again. Can't stop now, I travel so far to change. Shumë histori interesante në gara talent show si X-Factor në botë, njerëz të cilët vinë nga familje të thjeshta, dikush për shkak të Gjuzi Ferreri me sa mbaj mend ka qenë kasiere në supermarket, punonte në supermarket dhe u bë fituese një tjetër talent show në Itali, edhe për 10 vite me radhë ka prodhuar disa nga sukseset më të mëdha diskografike. Shumë këngëtar të tjerë. I harova emrin, ati që këndon në Impossible. Ja harova emrin. James Arthur ka gjithashtu një histori shumë interesante se si vin nga all walks of life, edhe bën superstarët e një kombi të tërë. Kështu që më vjen shumë mirë që ti ja dole, edhe dua të di kush ka qenë shtysa njeriu që ty të shtyu dhe ta shkon X Factor se ti vlen, se ti derisa erdhe këtu nuk e di as vetë sa i talentuar ishe. Shtysa më e madhe ka qenë siç e kam përsëritur edhe herët e kaluara, ka qenë vllai. Dhe vllai është domethënë arsye kryesore pse unë shtyj kaq shumë edhe punoj kaq fort. Në qoftë se ti tani fiton çmimin e parë të këtij spektakli dhe je zbulimi i X Factor këtë vit, çfarë ndodh me jetën tënde? Si e imagjinon ti rrugtimin tënd artistik pas X Factorit? Ka një jetë para X Factorit, gjatë X Factorit dhe pas X Factorit?
Ne do t'i vëmë një foto juve, kështu do t'i vëmë një foto në muzeun e X-Factorit, si ato fotot wanted, kështu në kërkim. Edhe do shohim se si evoluoni juve, kur vini dhe pastaj çfarë ndodh me jetën tuaj. Okej. Mund të them se është e vështirë për më vendosur çfarë mund të ndodhë mbrapa, se gjithmonë jam i hapur për të ardhmen, për mundësina më të mëdha dhe më të mira. Por shpresoj e vetme gjë që mund të them unë është çdo gjë që të bëjnë të ardhmen është mos të humbi Alisin. Më thonë karakterin tëmë edhe në gjyren tëmë mos daljash të kornizave të mija. Për tira shpresojnë që t'jen gjithmonë e momi. Kemi një fitus potencial të X-Factor këtu, a? Në kraun tim. Ky djalë quhet Alice. Alice X-Factor dhe mund t'a fitoj këtë vit X-Factor në Shkodra. Janë të gjitha mundësit dhe probabilitetet. Të uroj të kesh një jetë gjatë pas këtij spektakli dhe dua vetëm një gjë të them që ajo që i dallon fitimtarët dhe njerëzit që bëjnë sukses nga ata që mbeten në klasë ose mbeten aty mediokër, nuk zhvillohen, është vetëm një gjë, vizioni. Mundohu të ndërtosh një vizion për jetën tënde se çfarë do të jetë ajo pas këtij programi, se e ke marrë një dozë të mirë ushqimi, shtysë fort. Kriprash minerale që ti të lulëzosh edhe të çelësh tani, kështu që mos e shpërdoro këtë mundësi, okay? Mos ja lër asistis, domethënë, ta lësh në rënë të lirë, kështu fillon mendoj që tani. Adi. Me thënë të drejtën, indirekt Alketa ka të drejtë në sensin që ka shumë artist të cilët kanë fituar konkurse e gara, por nuk kanë mundur do të gjejnë, ose kanë humbur më sakt vetën e tyre për kompromiset mëdha e vogla, ose për defekte serioze karakteriale. Unë jam gjithmonë i mendimit që edhe në botën e këngës, në botën e performancës artistike, teatrale, filmike, qoftë edhe në botën e prezantimit televiziv, mund t'je shumë i talentuar për të ndërtuar fraza muzikore e të tjera, po ka shumë rëndësi të kesh personalitet fitus, personalitet njerëzor, solid, të qëndrushëm. Edhe unë mendoj që ti e ke këtë. Edhe jam shumë i kënaqur për atë që ndjejnë të tutë, për atë investim që ata kanë dhënë që në moshën 4-5-6-7. Ta rivim pak ke kënga sot. Kënga sot, Alisi, ju afrua këngës së madhe. Pra ti more, une kam digjuar, ne gjithë kemi digjuar, këngën edhe dikur në vitet, kërë shkryuar, 60-70, ka një loj legjeret, se një loj, ka qenë pak me një loj këndushmërie të kolajshme në atë ko kënga. Nuk ka pas këto sofistikime stilistikore teknike, po ti sot ti e rëndove këngën, pra i dhe pesh më të madhe. Ti, Bile, kam një përshtypje i vute elemente shumë të voglat vokalicave ultra-teknike, të tipit përshëmullë, si që në ato pentagram shkojnë ato thyre të mëdha bram-bram, që nuk i bën njeri u në qofë se nuk do, ose që në qofë se nuk e ndjen që mund t'i bëj, se ti e shumë koshës, je shumë i kujdeshëm. Po sot kelë shu pak të rem. Edhe, kjo e bëri këngën shumë të mirë. Që që në kërkim të asaj këngës së madhe të finales, në kërkim të vazhdushëm. Ta ka taksën finale, në? Rëndesh. Po ti prapë ki kujdesë, showdowni është e kdera. Showdowni është gjithmonë. Si kemi thëne, sukseset e dështimin në këtë profesion një fije i ndanë. Kështu që kujdesë, gjithmonë kujdesë. Dua të di kur do këndoj vllajut me ty, nëse ti nuk shkon në showdown sot, dhe kemi mundësi ta shikojmë vllajin tënd të paktën në filmat para performancave, të shikojmë një duet të të dyve, do ishte shumë bukur. Në filmon s'ken. Fantastike, presim në javën e vazhdim, ta kemi vllajin pak protagonist, se e kemi patur edhe këtu konkurent në X-Factor. Dua të më thoni Elajda, Arilena dhe Zerka, dimensioni njerëzor dhe dimensioni ti artistik, çfarë ju ka pëlqyer gjatë gjithë këtij udhëtimit që kemi patur me Alisin? Juve mund ta evidentoni mirë duke punuar me të gjithë këto javë. Nga në artistike, Alisi vetëm është rritur në këtë X-Factor. Nga në njërzore, e tregoj me përgjigjen e ti shumë të thjesht, shumë të sakt, shumë të shkurtër. Dua t'i them Alisi ta që mos humba Alisin. Dhe kjo është ajo që e tregon qëfar njeriu, qëfar personi a i është në të vërtet, dhe unë uroj me vërtet mos e humbasësh. Të përqeu kënga? Që prej fillimit ja kam thënë Alisi që më pëlqen Sele Alisi, sepse më duke tamam një person me këm në tokë, që mungon shumë në skena tona, dhe shpresoj që ta mbash këtë gjë deri në fund. Kënga që solle sot është një këngë shumë e famshme, viteve 70-80, dhe ti e solle me një freski, me një lirshmëri, po bën dy javë që po e shoh Alisin, është më i lirshëm tani, është më i lëvizur në skenë, është më kontrollues
në skenë dhe kjo po më pëlqen. Dhe shpresoj ta mbash deri në fund. Dëgjoj, theme këtë këngën ti. Gjatë gjithë kohës thoj, I wanna know what love is, dua të di ç'është dashuria, e diti në fakt ç'është dashuria, Alis? Them drejtën, unë nuk e di fiks se ç'a është dashuria, por unë kam kriju një lloj perceptimi ose një imazhi të mandën teme. Për mua dashuria është marshamu prindërit e mi, kur kanë kalu çdo lloj sfide, kanë kalu çdo dallg tynën, dhe më thonë varg aty na thyja, shkatërrohet gjithsesi ata kanë gjetë mirën që mu bashku. Pra kur i shohun sot aty, për mua ajo është dashuria. Kështë e perceptajën të faktën. Dëgjo, jeti i dashuruar? Normal, po, si normal që... Po ku je, moj vajz, ku je është, du në sala jo? Ajo është që përte ka shumë. Ashtë të fiki drita që të e ashtë. Dëgjo, ke bërë ti eye contact me të e, shikon në si kush, e di? Ku, ku, ma trego, ma trego kush është. Dëgjo, do t'ju zbërthej unë deri në finale juve, se si a marrë fare me qash është tje. Pra ndaj e këndove ti me kaj shumë. Pasion këtë këngë, ja dedikove, po thuaj një dedikim dashurie me që është në salsa, ajo është ajo që vërtet më shumë dëgjoj një zonë gjithkohës. Po, shefu, unë thash, I wanna know what love is, dhe ato më tregu dita ditës, unë thash, nuk e di, kam kriju perceptime për prindve, ajo po më tregën. Po si më reke në salë dhe thua s'diqë është dashuria, mërë si thua kështu më realis. Ku je më i vajzë sa dëgjoj zërin, pse hesht e kështu ti, u bërë silent mode? Po mund tjetë skuqtesh për momentin sa spotlight. Po, jo, po thuaj diçka tani, tani i detyruar ti thuash diçka me që e hape zemrën. Po të se më skuqe mu dhe shë, qua o. Bëj një përshëndetje, Alis, një përshëndetje vajzës. Ajo, i ngjiri kordat për ty. Më si banë aku i tjetër. Ajo është mbuluar me banër atje dhe mban Alisin e madhë. E di që është mbas banerit, okej, okay, okej. Okay. Është ajo që fshihet gjithmonë. Është ajo që fshihet sepse janë akoma në fazën që nuk e kuptojnë tamam se çfarë është dashuria, e qartë. Janë në fazën e romancës, duke zbuluar. Shumë bukur. Ju zgjat sa më shumë kjo fazë. Arilena. Alisi duke ardhur nga një si thua, nga një udhtim që rrinte jashtë spotlightit, unë preferoj të hesh gjithmonë kur fillon Alisi. Sepse meriton të gjithë qëndrën e mundshme, të gjithë sytë, të gjithë veshët, të gjithë projektorët, të gjithë kamerat, të gjithë të qeshura dhe ovacionin e publikut. Për mua, zëri Alisit është muzika që unë bëj, është muzika që unë të duat të dëgjoj, dhe është zëri që duat më përfaqësoj. Faleminderit, Alis. Faleminderit. Alis, një gjë të fundit. Me siguri dashurinë në perceptimin e të gjithëve ne e kemi zbuluar edhe pse kemi pikpyetje ende, por diçka kam zbuluar me ty që shumë afër fitores jam. Më thoni Alis, nëse doni të jepni këtë fitore jo vetëm me entuziazmin edhe me këtë standing ovation të zgjatur në çdo performancë ai bën këtu. Impenjoni pak shkodra sidomos, edhe jepi në vota që i takojnë këti djali, ja ku janë të dënat këtu poshtë. Faleminderit Alis për emocionat. Faleminderit.